بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، ما أمرت الله مشروس مشرب لوت مشرب ورس فلندريمت يام پر الله جل جلاله كريوس انتون زوتنا ويتم تجيثسيس پرشندت تونا مت سنچيرتا مت انگروهتا مت ميرا jam për më të mirin e njerëzve, për të fundin e profetëve të Zotit, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, për shokët e tij, për të gjithë njerëzit e mirë deri në ditën e fundit, vëllezër dhe motra. Selamu alaikum wa rahmetullah, paqja, bekimet, mbështetja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju, qoftë mbi familjet tuaja. Elus Zotin e gjithësisë ta ketë pranuar për ne shoqërimin e kësaj dite. Fal Zotit. Afërsisht mbaroi një javë nga muaji i madh i Ramazanit, na duket sikur dje kemi nisur agjerimin e tij, por kjo është vërtetimi i asaj që thot Zoti në Kur'anin famëlart e jamen ma'dudat. Ramazani nuk është ndoshta një muaj, po është thjesht një grumbull ditësh që kalojnë shpejt, që shtyjnë njëra tjetrën. Prandaj falenderojmë Zotin që na mundsoi agjerimin e këtyre ditëve dhe i lutemi atij me përgjërim ta ketë pranuar prej nesh me mëshirën e tij agjerimin e këtyre ditëve, çdo punë të mirë që kemi bërë. E dyta, vëllezër dhe motra, ju drejtohem të gjithëve në përgjithësi, por ju drejtohem vëllezërve në veçanti, të bëjmë një dua të veçantë, se ky muaj është muaj i lutjeve dhe i duave, dhe duaja agjerusit pranohet. Të bëjmë një dua për nënat tona, për bashortet tona, për motrat tona, një dua për të gjitha ato nëna, ato motra, ato bashorte, që edhe pse janë agjërushëm, mundohen të shërbejnë atyre që agjërojmë me gatim për iftar, me gatim për syfyr. Kjo nuk është pak, madje edhe në kushte karantine, kur shumica njerëzve nuk dalin prej shtëpive të tyre, kur fëmijët janë aty, kur gjithë familja është aty, me të vërtetë kemi hak e kemi detyrim të lutemi për këto nëna, për këto bashorte, për këto motra, për çdo kënd i cili mundohet sa do pak të na lehtësojë agjërimin ton. Profeti ynë sallallahu alaihi wasallam thot, kush i jep të haj një agjëruesi merr shpërblimin e tij, pa ju paksuar as pak nga shpërblimi i atij që agjëron. Shpresojmë shumë tek Zoti i gjithësisë dhe lutemi që ata të marrin shpërblimin agjërimit të tyre, por dhe agjërimit ton. Zoti ja shpërbleft atyre me të mira, siç di madhështia e tij të shpërblejë. Vëllezër dhe motra, mbrëms folëm për surën o duha, surja e paradites, një sure që është komunikim direkt mes Allahu Gjelleshanuhu dhe pejgamberit të ti, sallallahu aleyhu sellem, një sure që është letësim për dhimje, për brengat, për vështirësit në cilat kalon të profeti Muhammed sallallahu aleyhu sellem. Surja për cilën do flasim sot, mund të themi që është vazhdim i surës o duha, është surja elem në shrah leke sadrek, ose surja inshirah, që quhet ndrysh. Inshirah do thot qlirim, do thot lehtësim. Në këtë sure, Allahu Gjellëshanhu vazhdon të tregoj dhe mëshurin e ti, mëshirën e ti, qetsin e të zbres qetsin e ti, mbi zemrën e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili në kohë të parat islamit kalon të momentet vështira. Momente kura i balafaqohoj me rebelimin, mospranimin e besimit nga populli i tij, nga njerëzit e tij të afërt, dhe i përjetonte keq këto lloj reagimesh të njerëzve të tij, dhe Allahu Gjellëshanuhu ja qetëson zemrën profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i tregon atij që do të ndihmojë Zoti yt. Nuk të ka lënë ty Zoti yt Muhammed, ai ka për ta lehtësuar barën, ai ta ka lartësuar përmendjen tënde dhe emrin tënd në këtë botë edhe në botën tjetër. Pra surja El-Inshirah është vazhdim i surës Wadduha. Në këtë sure, Allahu Gjellëshanuhu të regon paka shumë gjendje në të cilën kalon të profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në fillimin e islamit. Imaginoni pak vlezë dhe motrë, një person i cili është fisnik, njëri i ndershëm, njëri që të cilin të gjithë e respektojnë, të gjithë e pyësin për mend, por në moshën 20 vjeçare, kur ati i zbret profetësia, mendon të se njerëzit do të aprisin me padurim, me kënaqësinë më të madhe dhe do të falenderoni shumë Zotin që mesin e tyre. Një prej fëmijëve të tyre e bori Zoti pejgamber, por u çudit dhe u befasua profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam,
kur këta njerëz jo thjesht nuk u gëzuan, jo thjesht nuk e falendëruan Zotin, por kundërshtuan, rebeluan e përgënjeshtruan profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata që përgënjeshtruan më shumë ndoshta ishin njerëzit e tij më të afërt. Ishin disa prej xhaxhallarëve të tij, bashortët e tyre, kushrit e tij. Kjo ishte e rëndë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur shihte gjendjen e popullit të tij, që ishin larg besimit në Zotin, larg mëshirës së Zotit. Ai mundohej t'u afrohej atyre, t'u hynte në zemra, t'u bënte të dashur Zotin, t'u tregonte atyre rrugën, por të gjithë këtë mirësi ata e shpërblyen me refuzim, me përgënjeshtrim dhe me dhunë dhe me urrejtje ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këto ajete të surës Inshirah janë një farë qetësie, lehtësimi, mëshire që i zbret Allahu xhalleshanuhu ndaj profetit të tij sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Fillon surja Alam nashrah ose Inshirah. Alam nashrah leke sadrak. A nuk të hapëm ty kraharorin o Muhammed sallallahu alaihi wasallam? A nuk të çliruam ty kraharorin o Resulullah? Si a çliroi Zoti profetet e ti, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kraharorin? Disa dietar thonë që çlirimi i kraharorit ose hapja e kraharorit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë hapje fizike, sepse ashtu është transmetuar që kur ai ishte fëmijë, rreth moshës 5 apo 6 vjeçare, kur ishte tek ajo që e mbajti dhe u kujdes kujdestarja e tij tek Halimja, teksa fëmijët dhe bashkë me ta pejgamberi alayhis salam që ishte dhe ai fëmijë, po loznin, erdhën dy persona. Erdhën dhe i hapën kraharorin këtij fëmije Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nxorën prej tij zemrën e tij, e pastruan e lanë atë në një tas prej floriri që kishte brenda ujë zemzemi, e mbushën këtë zemër me besim dhe me urtësi, pastaj e kthyen në vend. Kur fëmijët pan diçka të tillë, vrapuan tek Halimja, tek kujdestarja e pejgamberit alayhis salam dhe than: "E vran Muhamedin, e vran Muhamedin." Ajo vrapoi, shkoi të shohë se çfarë ka ndodhur dhe pa që me të vërtetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte i zverdhur në fytyrë dhe pa shenjat e hapjes së kraharorit. Madje këtu është trembur Halimja dhe prandaj e ka quar e ktheu tek nëna e tij. Kjo ishte hapja fizike e kraharorit profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa disa dietar të tjerë thonë që përveç kësaj, kuptimi i hapjes së kraharorit, i çlirimit të kraharorit është kuptim figurativ. Allahu xhalleshanuhu i dha qetësi në shpirtin e zemër profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse ai e përjetonte shumë keq që populli i tij nuk e besonte Zotin, që populli i tij refuzonte fjalën e Zotit, që populli i tij tallej dhe përgënjeshtronte, që populli i tij po rebelonte dhe kundërshtonte. E përjetonte shumë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gjëja më normale është kur një njeri ja do të mirën tjerëve dhe shikon se tjerët realisht nuk përgjigjen. Ky njeri, nëse është njeri fisnik, nuk thot le të bëjnë çfarë të duan, le të vrasin veten e tyre, unë ju a thash fjalën, këta të bëjnë sikur duan, por aty i dhem shpirti, i dhem zemra, i dhim se njerëzit e tij. Kështu ishte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i dhim se shumë njerëzit, populli, i dhim se që i gjithë njerëzimi. Edhe çdo kush që ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të ketë dhëmshuri për pjesën tjetër të njerëzve, për ato që njerëzit nuk e dëgjojnë fjalën e Zotit, nuk e respektojnë atë. Duhet t'i dhembi shpirti çdo besimtari për gjendjen e njerëzve që e rrethojnë atë. Në këtë gjendje ishte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por e vuan të shumë këtë gjendje. Allahu xhalleshanuhu dhe që ta qetësonte atë: "O Muhammed, ti je thjesht i dërguari im, ti je thjesht transmetues i fjalëve të mia. Ti mos e brengos vetën tënde më shumë se sa ç'duhet. Mos e ngarko shpirtin tënd dhe zemrën tënde. Je i qetë. Alam nashrah laka sadrak, pra a nuk ta çliruam zemrën ty o Muhammed, a nuk ta lehtësuam ty shpirtin dhe zemrën o Muhammed?" Kraharori i njeriu është ajo, është ai në cilin ndodhet zemra e tij. Dhe kur zemra e njeriu është e ngushtuar, njeriu është në hall, është në breng, është në siklet. Por kur kjo breng largohet, kur njeriu qetësohet, zemra është ajo që merr frymë, që zgjerohet.
Këto i thot Allahu Gjellëshanu, pejgamberit të ti sallallahu alaihi wasallam, se unë ty o Muhammed do të tashliroj zemrën, do të kam për të hapur kraharorin, do të talesoj ty gjendjen tënë dhe prandaj mos u brengos dhe mos u mërzit. Në një ajet tjetër kuranor, vlezër dhe motra, Allahu Gjellëshanu thot atë njëri që Zoti do në të udhëzoj, ati njëri ju Zoti ja hap zemrë kraharorin e ti për të pranuar islamin. Shumë interesant. Njëri ju mund tjetë mbushur, logikisht mund të pranoj besimin, mendja ti e pranon, është shumë i qetë, është shumë i qartë, por nëse se pranon zemra e ti, nëse nuk i hapet kraharori, a njëri nuk hynë në fe, nuk hynë në besim. Ajo që e bën njëri ju të hynë në besim, të njohë Zotin është hapja dhe qlirimi i kraharorit, hapja dhe qlirimi i zemrës. Prandaj lutemi Allahu Gjellëshanu ti hap kraharorit tona, zemrat tona me besimin tek madhështia e ti. Për hapjen e zemrës, për qlirimin e kraharorit, për lehtësimin e gjendjes që është brenda këtij kraharori, u lut dhe Musaj a.s. kur Zoti e caktoi që të shkonte tek faraoni. U lut Musaj a.s. kale Rabbi shrahli sadri, o Zoti im, ma letëso dhe ma hap mua kraharorin. Ma letëso, ma qetëso kraharorin tim dhe zemrën tim e sa e dinte se përgjësia drejt të cilës po shkonte ishte përgjësi shumë e rëndë. Përgjësia më e madhe në këtë botë, vëllezër dhe motra, është përgjësia që kanë pejgamberët e Zotit mbi supe. Ata kanë përgjësi të udhëzojnë njerëzit me lejen e Zotit dhe kjo nuk është gjë e lehtë. Do të ballafaqohen me njerëz dashakeqës, me njerëz që përbuzin, me njerëz që tallin, me njerëz që i kërcënojnë, me njerëz që u bëjnë keq. Ti me një person po të merresh për të mbushur mendjen e tij sa të vështirë ke. Edhe sikur të jetë ky person fëmia yt, njeriu yt i afërt, po sikur të kesh një familje, po sikur të kesh përgjegjësi për të udhëzuar një fis, po një popull, po gjithë njerëzimin. Prandaj ishte e rëndë bara mbi supet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kjo barë i kishte rënduar atij në shpirtin dhe në zemrën e tij. Por Allahu Gjellëshanu nuk priti që pejgamberi alaihi wasallam të lutet, o Zot ma leso barën, o Zot ma hap kraharorin, ja dha vetë Allahu Gjellëshanu, o Muhammed, a nuk të hapa unë ty kraharorin, a nuk të letësova unë ty gjendjen tënde shpirtërore. Pastaj Allahu Gjellëshanu thot, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, dhe unë o Muhammed largova prej supeve tuaja barrën e cila kishte rënduar shpinën dhe kurrizin tënd. Ajo gjendje që përjetonte shpirtërisht profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, një farë brengosje, një farë shqetësimi që populli i tij nuk po pranonte besimin, ajo i rëndonte fort mbi supe, ishte një barrë e rëndë dhe kjo barrë e kishte bërë atë të lothë në shpinën dhe në kurizin e ti. Dhe Allahu Gjellëshanu thot, o Muhammed, unë do të largoj këtë barë, unë do të letësoj atë, unë do të letësoj shpinën tënde. E si e letësonë Allahu Gjellëshanu? Duk i thëmë pejgamberit të ti, ti mos u brengos, ti mos u shqetëso, se Zoti e di kush udhëzohet dhe kush mohon, ti je thjesht një transmetuesi i fjalës time, ke përgjësi ta transmetosh atë në formën më të mirë. Allahu Gjellëshanu ja letësoj barën pejgamerit të ti sallallahu alaihi wasallam me ndimin që i dha Allahu Gjellëshanu hu, dhe ja letësoj dhe me një faktor tjetër, vëllezër dhe motra, i dha ati Zoti shok të mirë, i dha ati shok besnik, i dha sahabet e ti, ata që e mbështetën profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta kishte 500 armiq për balë, por kishte 5 sahabi, 5 shokë që ishin shumë besnik, ishin simale, ishin shtyllat palëvishme, të ishin ndim dhe suporti madh për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Zoti thot në Kur'anin famlart, është ai Allahu që të ndihmoj ty o Muhammed me ndihmën e ti dhe me shokët që ti bori ti kesh në krah rreth rrotull. Dy ishin ndihmat e mëdha që ja letësuan barën profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E para ishte ndihma e Zotit, e dyta ishte shoqëria dhe vllazëria që rrethonte atë. Prandaj dhe ne i lutemi Allahu xhallashan në çdo kohë, o Zot, na ndihmon ne me ndihmën tënde dhe na ndihmon ne me vëllezër besimtar, me motra besimtar, me shoqëri besimtare, se kështu na e lehtëson Allahu xhallashanuhu. Pastaj vazhdon qetësia, mëshira, butësia hynore ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke i thënë, o Muhammed,
unë të hapa ty kraharorin, unë të qetsova ty zemrën, unë të letsova ty barën, wa rafa'na leke dhikrak, dhe unë e lartësova për ty o Muhammed emrin dhe përkujtimin tëndë. Kjo ndoshta është, ajeti më i madh, më i veçantë i kësaj surje. Allahu Gjellëshanu thotë o Muhammed, ti me vërtet po përjeton momentet vështira, por mos harro se unë e kam lartësuar emrin tënd edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Sa herë të përmendet emri im, emri Allah, do të shoqërohet me emrin tënd. Eshhedu en la ilaha illa Allah, wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Themine, la ilaha illa Allah, Muhammedun Resulullah. Aty ku përmendet emri Allahu Gjellëshanuhu, me njëherë përmendet emri Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. A ka lartësim më të madhë si sa ky, që të përmendet emri Zotit edhe i dyti me njëherë në ratë përmendet emri Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. Emri ti përmendet në ezanet tona, përmendet teksa falim namazet tona, përmendet në salavatet tona, përmendet sa herë që thuhet fjala Muhammed, nuk mund të ngelet pa thënë alaihi salam ose sallallahu alaihi wasallam. A ka lartësim më të madh për emrin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se sa ky? Madje aty sikur don t'i thot Allahu xhaleshanu, emri yt do të jetë emri më i përmendur, emri më i përhapur dhe në këtë botë, ja Rasulullah. Prandaj sot e kësaj dite emri Muhammed është emri më i përhapur dhe emri numër 1 në botë. I thot Allahu Gjellëshanuhu, emri ytë përmendet në shoqërinë në me lajkeve, ja Muhammed. Pasi Allahu Gjellëshanuhu thot vlezrë dhe motra, inna Allahe wa me lajke të huju salluna ale nebi. Dëgjojeni pak dhe kuptojni këtë ajet. Allahu Gjellëshanuhu dhe me lajke të ti, ata luten dhe bekojnë emrin e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Madhështia Allahu Gjellëshanuhu, ku përmendet emri ti, dhe melekët e pastër kur thuhet dëgjojnë emrin e tij të gjithë luten dhe bekojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. A ka lartësim më të madh se sa ky? Të lartësohet në këtë botë, në dynja mes njerëzve, të lartësohet mbi të gjitha na tek Allahu xhalleshanu, tek mejlisi i pastër i melekëve të Allahu xhalleshanu, një emër i lartësuar dhe në mesin e pejgamberëve, sepse ata e din vlerën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E din se për të shkuar tek Zoti duhet kalojnë nëpërmjet derës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ai është njeriu më me famë, më i përmendur. Emri i tij është më i lartë edhe në këtë botë, është dhe në botën tjetër, pasi kur të gjithë të mlidhen të dalin përpara Allahu xhalleshanuhu, edhe vetë me lajket dhe vetë pejgamberët e Zotit, askush nuk guxon të shkojë të lutet Zotit për lehtësim, por të gjithë shkojnë tek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, thon vetëm ti mund të lutesh Allahu xhalleshanuhu të ta zbus, ta qetësoj situatën tonë, e ti marr Allahu xhalleshanuhu njerëzit llogari. Dhe thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai që me vërtet është më i lartë në botën tjetër, thot atëherë thot un bin sejdë përpara arshit të Zotit dhe më mëson Zoti disa lutje që nuk i di sot. Dhe atëherë thot Allahu xhalleshanuhu, ngrije kokën tënde o Muhammed, kërko çfarë të duash, lutu se unë do të përgjigjem. E profeti alayhi salam atëherë do thot, o Zot, merrin llogari krijesat tuaja. Prandaj vëllezër dhe motra, është krenari e madhe, është kënaqësi e madhe që të jetë dikush pjesë e radhë të cilave ju prin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikrak. Ne e kemi lartësuar emrin tënd, përmendjen e emrit tënd në këtë botë dhe në botën tjetër o Muhammed. Prandaj është kënaqësi e madhe dhe me të vërtetë është kontribut dhe është punë e mirë e madhe kur përmendet emri i tij, themi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Allahu xhalleshan vazhdon të jap myjde, lehtësi me qetësi për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe për të gjithë ata që e ndjekin atë. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Me lehtësimin, me vështirësinë vjen lehtësimi, me vështirësinë vjen lehtësimi. Kur përkthehet ky ajet kuranor në shqip, do ta gjeni se thuhet me të vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Faktikisht në gjuhën arabe thot, bashkë me vështirësinë vjen lehtësimi, bashkë me vështirësinë vjen lehtësimi. Allahu xhalleshanu nuk zbret vështirësi pas zbritur bashkë me të dhe lehtësimin, por lehtësimi mund vënoj për një
Urtësi që e din Allahu Gjellëshanuhu, por sa her që Zotë Gjellëshanuhu zbrit një vështirësi, bashkë me të ka zbritur dhe lesimin. Madje, lezër dhe motra, kjo ajet thot diçka tjetër, që për çdo vështirësi ka dy lehtësime. Për çdo vështirësi, Zotë i zbret dy lehtësime, pasi mund të përkthejmë pak ashtu më shqip, me të vërtet, për çdo vështirësi vjen lehtësim, për çdo vështirësi vjen lehtësim. Dhe fjala lehtësim këtu nuk është përcaktuar, është lënë lirë. Lehtësimi mund të vijë aty ku sta merr mendje. Ti e di vështirësinë, e di se ku e ke problemin, por nuk e di se nga vjen lehtësimi. Lehtësimi mund të vijë nga anët dhe format më të ndryshme. Ky ajet është ajet që jep qetësi njeriu në momentet më të vështira. Dhe prandaj preferohet leximi i kësaj surje kur njeriu kalon momente të vështira, që nga fillimi, duke ju lutur Allahu xhalleshanu, o Zot, më hap krahërorin, më leso zemrën, o Zot, më leso barën, o Zot, zbrit për çdo vështirësi lehtësim, më leso Zot vështirësinë. Prandaj ka qenë nga duat që ne kanë mësuar edhe ata të vjetrit, Rabbi yessir wala tu'assir. O Zot, leso dhe mos vështirëso. Faktikisht Allahu xhalleshanu sa herë që zbret një vështirësi, zbret lehtësimin e ti, prandaj lutemi Allahu xhalleshanu që në çdo vështirësi të na zbret Zoti shumë lehtësime të dalim prej kësaj vështirësie, dhe kjo ndoshta është duaja që duhet ta bëjmë edhe në këto ditë të vështira. Por Allahu xhalleshanu, vëllezër dhe motra, mas të gjitha këtyre myshdheve, lehtësimeve, butësie që i tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur më i thonë, ja Resulallah, do të kalojnë këto momente të vështira, do të alartësoj unë fen tënde, emrin tënd, do të shtoj unë pasuesit tuaj, do jesh më i lartë në këtë dynja, më i lartë edhe në botën tjetër. I tregon Allahu xhalleshanu që për gjitha këto ka një faturë, për gjitha këto janë disa obligime që duhet kryhen. Fe idha faraghta fansab, kur ta mbarosh një punë o Muhammed, ti ngrihu në namaz. Kur të mbarosh në një punë, çfarë do të qoftë lloj pune, qoftë ibadet, qoftë angazhim social, qoftë punë e përditshme që bëjmë ne, si bën çdo njeri, atëherë direkt pas kësaj nuk thot shtrihu dhe pusho, por thot Allahu xhalleshanu, i thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të gjithë atyre që duan ta marrin për model Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ti këtë duhet ta kthesh në adhurim, ti kthehesh Zotit të lutesh tek Allahu xhalleshanu. Ose sipas disa dietarëve thon, kur të mbarosh një ibadet, një falje namazi, ktheu në dua, se duaja është plotësim, është përqendrim tek Allahu xhalleshanu. Prandaj Zoti thot, kur të mbarosh diçka, nuk është shtrihu, pushon. Normalisht njeriu ka nevojë për pushim, siç thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, her pas here që të sohuni, pushoni, po letjet pushimi juaj dhe qetësia juaj prap e lidhur me besimin dhe jo larg besimit, jo larg Zotit. Dhe ajeti tjetër që përfundon këtë sure është wa ila rabbike farghab, gjithmonë ta kesh mendjen tek Zoti o Muhammed, gjithmonë të presish prej Allahu xhalleshanuhu, gjithmonë të kesh, kërkosh kënaqësinë e tij, gjithmonë shpresën ta kesh tek ai. Nëse ti o Muhammed gjithmonë mas i varon një punë, kthehesh tek një ibadet tjetër dhe gjithmonë kërkon dhe i lutesh, përgjërohesh, pret prej Allahu xhalleshanuhu, atëherë unë do t'i plosoj të gjitha ato që premtova përpara. Dhe ashtu ishte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai dallonte prej njerëzve të tjerë, natyrisht dallonte edhe prej nesh, sepse ai edhe kur falte namaz natë, e falte as gjatë atë sa që i endeshin dhe këmbët. Dhe kur bashortja e tij Aisha i tha, ja Rasulullah, a nuk po e lodh veten tënde? A s'i ka falë Zotë të gjitha gjunahat, pse po e lodh kaq shumë veten tënde? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili e kishte kuptuar mirë këtë ajet kuranor, i thoshte, o Aisha, nëse Zoti mi pas ka falur të gjitha gjunahet, a nuk duhet të jem falendërues unë ndaj Allahu xhalleshanu? Unë këtë namaz e fal si falënderim ndaj Zotit për të gjitha këto mirësi që ka bërë Zoti mi mua. Kjo sure, vëllezër dhe motra, është surja e qetësisë, është surja e hapjes krahërore, është surja e lehtësimit të brengave, të halleve, të problemeve tona. Prandaj le ta kemi gjithmonë këtë sure mik, shok, shoqërues, sa herë që kalojmë momente të vështira, e të lutemi Allahu xhalleshanu t'i hapi krahërorët tona për besimin, për ndjekjen e rrugës ti, të na lejsoj gjithmonë hallet dhe problemet tona, e të na bëjë Zoti për atyre që sa herë që mbaron një punë, kthehen në adhurim, falenderojnë Zotin për atë që u ka dhënë, dhe gjithmonë shpresën,
optimizmin, pritjen, knajsin e kërkojnë prej Allahu Gjellëshanuhu, në bëf Zoti i prej atyre që e dëgjojnë fjallin e drejt dhe mundohen të ndikjen atë në formën më të mirë të mundshme, në bëf Zoti i prej atyre që e din këtë rrugë dhe ndikjen atë, e din dhe rrugën e gabuar dhe mundohen të largohen e saj, Zoti është problem me të mira për dëgjimin tuaj, Zoti inshallah në shtoft, në zemra tona dashurin për të, dashurin për Kur'anin e ti, dashurin për pejgamberin e ty, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, të cilit i është lartësuar emri dhe fama si në këtë botë edhe në botën tjetër. Falenderojmë Zotin që na bëri prej pasuesve të ti. Zoti inshallah na ndihmon ta jetojmë këtë jetë sipas fesë të ti, ta dorëzojmë shpirtin sipas besimit të ti dhe të na ringjallë në botën tjetër nën flamurin e ti. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.